edhe ndërsa po mblidheshin turmat, zuri të thotë: "Ky brez është brez i lig, kërkon shenjë, dhe shenjë nuk do t'i jepet, përveç shenjës së profetit Jona. Sepse sikurse Jonai u bë shenjë në ninevitët, kështu edhe biri i njeriut do të jetë shenjë në këtë brez. Mbretëresha e Jugut do të ngrihet në gjykimin në bashkë me njerëzit e këtij brezi, edhe do t'i dënoj, sepse erdhi nga anët e fundit të dheut që të dëgjoi urtësinë e Solomonit, dhe ja, këtu ka më tepër se Solomon. Burrat e Ninevis do të ngrihen në gjykim bashkë me këtë brez, edhe do t'a dënojnë, sepse u penduan në predikimin e Jonait. Dhe ja, tu ka më tepër se Jona. Edhe asnjë kundes kandil nuk e vë në vend të fshehur, as nën shinik, por mbi kandiler, që të shohin dritën ata që hynë brenda."